Jemi në rubrikën Opinion tani me profesor doktor Arben Malaj, rektori Universitetit Luarasi. Zoti Malaj, përshëndetje, mirë se erdhët. Faleminderit për ftesën. Mirë se erdhët, zoti Malaj. Atëherë është caktuar tashmë apo jo me anë të një udhëzimi të Ministrisë së Arsimit dhe Sportit se me datë 20 tetor nis viti i ri akademik. Çfarë ofron Luarasi për këtë vit i ri akademik? Patjetër që është një sfidë e madhe për të gjithë ne stafin akademik të Luarasit, fillimi i vitit të ri akademik. Sigurisht për vitet e dyta të treta, në të dyja programet, ne jemi bërgati në përzgjedhjen e stafit akademik, në rishikimin e kurrikulave dhe për një fillim sa më të mbarë për studentët. Sfida është viti i parë, për shkak se jemi akoma në procesin e regjistrimeve, ka një rivlerësim të Universitetit të Luarasit në raundin e dytë, jemi të kënaqur që student me rezultate të mira e kanë përzgjedhur, jemi të kënaqur që ka student që këmbgulin, që duan të presin, për të aprovuar si mundësi më të mirë Luarasin. Sigurisht që udhëzimi e jep këtë mundësi, pra të gjithë studentët dhe prindërit e tyre që e kanë përzgjedhur Luarasin si zgjidhjen e tyre më të mirë, nuk duhet të kenë asnjë shqetësim se mund ta fitojnë apo jo këtë mundësi, pasi si gjithë studentët kanë zgjedhur nga 10 oportunitete, gjithnjë më tepër, disa zgjerin të vinë te Luarasi, disa shkojnë tek publiku, disa te privatët, por ata që janë realisht e kam përzgjedhur patjetër Luarasin, jam patjetër fitues, sepse gjithë procesi është i tillë që edhe pas raundit të dytë ka një proces tjetër që studenti i radhës vinë gjithnjë më lart dhe shpallet fitues, ne po i ndjekim me shumë kujdes. Keni dhe ju vijën e kuqe? Të gjitha, pra, të gjitha universitetet publike dhe private në bazë të vlerësimit që kanë bërë për ambiente që mund të afrojnë studentët sipas normave moderne. Për stafin akademik kanë depozituar në Ministrinë e Arsimit kuotat e mundshme për degët në nivelin e parë dhe dytë dhe brenda këtij limiti patjetër që ata kanë të drejtë të marrin student deri në si thua deri tek i fundit që është në listë që ka përzgjedhur Luarasin apo ka përzgjedhur një universitet tjetër. Qartë. Sot patjetër që kemi dhe një lajm shumë të mirë, duke folur bashkë me pronarin e universitetit, me stafin akademik, kemi qartësuar një herë mirë skemën e bonusit, e cila ka në themel dy element, duam të zgjedhim më të mirët të Luarasi, nga ta që kanë aplikuar, por që për arsye të ndryshme mund të kenë edhe nevojë për bonus, dhe të gjithë studentët që janë me mesatare 10 dhe kanë përzgjedhur Luarasin, do të kenë një ulje deri në 50%. Dikush, deri në 50%, po? Po, dikush që e ka mundësinë vetë, mund ta lë këtë mundësi për ta përdorur për një student të grupit të dytë, që është nga mesatare 9.5 deri në 10, që ata kanë deri në 30%. Njëkohësisht që kemi dhënë një fokus të veçantë edhe aspekti social për studentët tanë, pasi realisht ka student shumë të mirë, po që mund të kenë prindrit pa punë, ka student shumë të mirë, po që mund të kenë prindrit të sëmurë, dhe i kemi parë vulnerabël. Po, patjetër, dhe i kemi parë një nga një rastet me një dashamirësi njerëzore, dhe jo thjesht një mundësi për që patjetër në tek universiteti jonë se do paguaj një kuotë të caktuar. Ndihem mirë që edhe nga kontaktet që kam pasur, dhe duam të fusim një përvojë të mirë në Universitetin e Luarasit, që të jem pikrish alumnët, ata që kanë studuar në Luarasit, stafi akademik, lidhjet tona me biznesin, që jo të financojnë Luarasin, por studentët që aplikojnë, edhe në universitet tjera, por edhe sidomos ne të Luarasit që dojemi gjithnjë në kontakt me këta, të mund të kenë një mbështetje në form bonusi, e cila do të jetë jo thjesht një para e dhuruar, por do të jetë një investim për studentët tanë të mirë. Njëkohësisht ta student mos ta marrin atë thjesht si një grant barmirësie, por të ndjejnë detyrimin që edhe në një orë që i krijohet midis pushimeve, nëse kompania do t'i kryejë një shërbim, t'i kryejë një studim, t'i ndërtojë disa statistika, t'i bëjë një krahasim, t'i përgatisë një propozim alternativ, këta student të jenë ata që janë të ndjenë me shpirt, ta bëjnë këtë në mënyrë më të mirë të mundshme dhe jo vetëm që punojnë, por dhe mësojnë dhe krijojnë një lidhje më të fortë me kompaninë. Pra jemi duke parë në të gjithë mundësitë, jo vetëm si Luaras, po edhe një kulturë e re, si komb dhe si vend, ne kemi nevojë për një kulturë të re. Biznesi i vendit tonë ka mundësitë, duke i ripar pak ato shpenzimet e pa mirë menaxhuara, që të jetë pjestari suksesit për një edukim më të ri të brezit të studentëve shqiptarë. Ju keni nshkruar në fakt një marrëveshje me Business Albania, me Business Albania, me domnin Bregasi, po, kemi shkruar dhe me Business Albania që dua ta falenderoj, po dhe me domnin Tregtisë të Tiranës, thelbi i marrëveshjes është kjo: të mësojmë duke punuar. Pra, siç u theksuar nga të dy kryetarët e dhomës së tregtisë,
kompanitë e biznesit jenë auditorët ku studentit vazhdojnë mësojnë, duke bërë punë konkrete, dhe njëkohësisht ne duam që të rrisim cilësinë e asistencës për këto kompani private. Pra, stafet tona akademike dhe studentët që kanë aftësi për punë kërkimore shkencore, të jenë, si të thuash, mbështetësit kryesor, kur bizneset e këtyre dhomave ka nevoj për studime më thelluara, ka nevoj për të aplikuar në projekte qoftë brënda vëndit, qoftë tjash vëndit. Unë e kam thënë dhe e tjetër dhe theksoj prapë, luarasin nuk synon dhe bëhet i matë, po synon dhe bëhet më i miri. Nuk po vrapojmë të apim sa më shumë dek, në mënyrë që të kapim çdo student në Shqipëri, jemi fokusuar, kemi filluar nga puna dhe do të jemi universiteti që synon të kemi qendrën më të mirë kërkimore shkencore, e cila edhe ndihmon studentët tanë që të jenë më të mirë në treg, po njëkohësisht ndihmon dhe qeverisin e vendit pasi studimet që do të bëhen nga luarasi, nga stafi akademik dhe nga bashkëpunëtorët tanë ndërkombëtar do të jenë shumë kredible, shumë serioze dhe do të jenë konkurruese. Pra ne do të synojmë sa më shpejt jetë e mundur, duke respektuar të gjitha hapat ligjor që Qendra Kërkimore Shkencore Luarasit të jetë konkurruese në këtë lloj projekti. Synoni të rjetë edhe në Shqipëri ajo që qeverit të referohen në një studimi universitar. Patjetër, dhe nëse nuk e ndodh në botë. Dhe patjetër, nëse nuk e bëjmë këtë ne universitetet, është e kot pasaj që të akuzojmë qeverit pavarësisht se kush. Kjo fitet dhe kërkohet për vitesh, ende nuk është arritur. Përfundimisht thelbi është fondet jep qeveria. Në fakt, kjo është një dhe qeveria mund të specializojë universitetet, që ka studime në fushën e bujqësisë, janë dy universitetet konkurojnë se kanë eksperiencën, kanë historinë, kanë kapacitetet. Qofse kanë në punë kërkim shkencor, studime për tregtinë, për biznesit, jemi shumë universitete. Qofse ka për reforma në gjyqësor, Luarasi është një nga më të mirët. Kështu që, por nuk është puna vetëm qeveria. Qeveria është një, donacionet e donatore janë dy, dhe në Shqipëri fondet po shtohen, dhe treta është vetë biznesi. Është rruga me mirë dhe kostua me ullët që ata të bëjnë të studime me stafet akademike dhe me studentet talentuar të universitetet tona. Zoti Malaj, ne stafi News 24 kemi patur shumë pyetje nga ana e maturantëve të këtij viti që na janë adresuar. Shumicën e tyre kemi përsjell edhe live përmes emisioneve tona këtu në News 24, ku edhe vetë Ministri i Arsimit, zonja Nikolla, ju përgjigj atyre. Pyetjet më së shumti të atyre që ndoshta e dinin se nuk do të fitonin në Universitetin e Tiranës, i adresoheshin ministres për universitetet private. A ka një udhëzim të caktuar për këta maturant që teksa nuk fitojnë atë që duan në Universitetin e Tiranës, ti drejtohen, po themi, Luarasit? Unë besoj që e para ta duhet të kenë zgjedhur Luarasin, sepse ose çdo universiteti tjetër që të shkojnë, por duke ju përmbajtur edhe asaj që kryeministri deklaroi, pra çdo student që është mbi notën limit, por pavarësisht nga kujdesi, pa kujdesi, nga hutimi apo 100 arsye, nuk ka arritur të zgjedh universitetin që dëshiron dhe atje ka akoma kuota bosh. Unë mendoj që qeveria duhet jap një zgjidhje. Pse? Sepse qeveria ka bërë dy gjëra për të cilën mendohet se ligji i detyron të angazhohet. Pjesa tjetër duhet të lënë universitetit dhe studentëve. Ka përcaktuar notën minimale, ka përcaktuar dhe tavanet e sipër sa duhet të afrojë një universitet. Por marr një rast konkret që ka universitete që në dekë të ndryshme kanë diku kanë kërkesa më shumë, diku kanë kërkesa më pak. Por në total janë brenda limitit të që ka përcaktuar qeveria. Atëherë duhet krijuar parimi i enëve komunikuese, sepse parimi i kapaciteteve për të trajtuar një numër caktuar studentësh në një dekë të caktuar është e para logjistika si kushti detyrueshëm dhe thelbësor është stafi akademik. Fatmirësisht për staf akademik, këtë u kam thënë dhe kolegëve të mi të Universitetit Luarasit, oferta është rritur. Pra ka më shumë, jo vetëm nga Shqipëria, ka shqiptarë të talentuar që kanë bërë master e shkencor në vendet të Bashkimit Evropian, Amerikë dhe në vendet të tjera, që kanë qejf të angazhohen. Mund të them vetëm një fakt. Aktualisht ne po shikojmë për të marrë staf të ri, duke respektuar stafin e përkushtuar që ka krijuar atë emrin e mirë të Luarasit për çdo vend vakant, po dhe për një filozofi që ne duam që ai që jep mësimin, sidomos këta që japin shkenca konkrete, në pjesën e seminareve speciale të jenë ata që e bëjnë punën. Pra në qofë se flasim për një seminar special për bankat, brënda masterit për bankat dhe financën, ne pëlqejmë punojës të sistemit që ka një gradë shkencore, minimalisht një master shkencor, dhe që e bëjnë atë punë për ditë. Në mënyrë që pjesën teorike shpjegon profesori si një
studiosi mirë fillë, ndërse seminarin duhet të japë ai që e bën. Kjo na ndihmon edhe ne dhe biznesin. Na ndihmon ne se studentët marrin një ori praktike. Ndihmon biznesin se një më të mirët. Dhe nuk ka rrugë më të mirë që biznesi të njoftë punonësit i tashëm se sa ta ketë në klasë atje për një vit rjesht. Ajo që unë mendoj që qeveria do gjithë në përbalë një kërkese dhe duhet ta shikoj me dashamirësi maksimale, është që në parimin që duhet respektoj notën dhe ka akoma kapacitetet të lira, studentët në rastin e fundit duhet të linë të zgjedhin ata. Po kam përshtypjen që kjo do të ndodhë pasi të ketë përfunduar procesi regjistrimeve për Universitetin e Tiranës. Duhet të pranojmë që duke qenë një vit që u bë një metodë për zgjedhje veçantë, bazuar në reformën, por reforma nuk atëre ka krijuar disa pasiguri, disa. Për shkakun mund të them një rast konkret që dhe unë jam ndier keq, që një prind që ka një biznes të vogël, por që parapëlqente luarasi, më vjen keq që më shumë nga luarasi, i kishte thënë gocës së tij që ti mos apliko sepse ne do jemi privat, dhe ai me bizneset i vogël privat mendonte te privati nuk ka nevojë të shikosh e ke përzgjedhur, nuk e ke përzgjedhur. Dhe tani ky fëmijë me një mesatare shumë të mirë nuk duhet vrarë shpirtërisht. Sepse nuk e ka jati ti dhe akoma ndikimi prindëve që duhet rrinë sa më larg që fëmijët, se fëmijët kanë më shumë informacion, krijon këtë lloj. Pra, ka raste shumë specifike që na çojnë në një konkluzion të madh. Ky vit sepse herë tjetër do ndryshoj brenda dy kushteve, prapë theksoj, notës, limit dhe kapacitete maksimale, pas mbarimit të raundit të dytë, studentët duhet lejohen të vinë atje. Qofse universitetet nuk kanë limit, nuk duhet marrë më. Pjesa tjetër, në qofse ata duan, se ata nuk do vinë thjesht për të marrë një shkollë, të shkojnë atje ku ka vende bosh dhe ne të krijojmë një sinergji pozitive. Mundësia për t'i arsimuar ata është dhe dëshira t'i për t'u arsimuar plotësohet. Në qartë. Me që ishim tek informacioni, një student që del nga shkolla e mesme dhe hynë në sistemin universitar, si ndiqet, çfarë gjen tek luarasi? Ndron jo vetëm sistemi arsimor, po janë gjithë mundësit e ndërlidhjes me biznesin, është një botë ere. Kjo është edhe për mua vetë, pasi se kam qenë, është tjetër gjë të jesh pedagog, dhe kam qenë për një kohë relativisht të gjatë, dhe është tjetër gjë të jesh menaxher, rektor i një universiteti. Pra po mundohet të kuptoj cila është vendimarrja tyre, kush faktor ka ndikuar më shumë. Ndikon shumë komuniteti shoqëror. Pra unë gjej shumë studentë të talentuar, thonë unë do vi këtu sepse dhe shokët e mi kanë ardhur këtu dhe dua të gjenden përballë këtij komuniteti. Ndikon emri. Ndikon stafi akademik. Pra ka shumë faktor. Çfarë gjën? Sigurisht që me gjithë se jemi universitet. Ka një mënyrë se si tutzohet në këtë. Sa po hyn ka një mirëse ardhje pa buqet me lule se nuk kemi kohë për këto shpenzime. Ishin ato pamjet që pam me para kompjuterit me njerëz. Janë të ndarë, është pjesa e angazhuar e stafit që unë dëshiroj ta falenderoj se punojnë deri në 9 të darkës. Që mirë pret. Janë këto pamjet që shikoj. Që mirë pret, që sqaron, që lehtëson regjistrimin. Unë bashkë me administratorin e përgjithshme që presim çdo familjar, çdo student që ka një kërkesë për një sistem bonusi, ka një formular të standardizuar, të cilat mbi të cilat duhet na thotë tre arsye pse do atë bonus, që ne të binemi se nuk është grant, është diçka që hiqet dikujt tjetër dhe jepet tij. Dhe njëkohësisht pastaj ka shumë prindër, që kanë merak. Dhe më këmbgulset që të harxhojnë më shumë kohë janë gjyshit ose gjyshet kur vinë bashkë me nipin ose mbesën. Edhe gjyshrit vinë. Dhe po, mbile pyetja ime parash, ju që keni ardhur këtu keni marrë përsipër në një pjesë të kostos, dhe realisht është për të mësuar nga i brez se sa gjeneroz janë. Po, unë kam ardhur këtu, jam pensionist, unë i pyes për profesorin, i pyes për të ardhur, nuk janë njerëz të pasur që vinë për ta çuar. Janë njerëz që në thellë kanë sakrificën dhe dëshirën që nipi dhe mbesat këtë një shkollë, dhe ata meritojnë një minjorët veçantë. Ndërkohë, zoti Malaj, është ende herët që pyes për masterin, për doktoraturën, si funksionon në luarasi, ose si do të funksionoj të vitë? Për masterin ka një shtyrje të afatit, ne kemi pas një bashkëpunim të vazhdueshëm dhe me Ministrinë e Arsimit, dhe sinqerisht dua ta falenderoj me atë pjesë të stafit që ne kemi komunikuar për elementë të ndryshëm të procesit, kemi gjetur një bashkëpunim efikas. Pra kemi marrë sqarimet, kemi parë një lloj fleksibiliteti. Dhe më duhet t'i mbetem analizën që kam bërë në një shkrim. Situata që u krijua mund të ketë 100 arsye, por përballimi i saj për të krijuar sa më pak stres te studentët dhe prindit ishte pamundur nëse të gjithë universitetet së bashku nuk do të punoni me të njëjtën dashamirësi dhe me të njëjtin përkushtim.
Sa më pak debat politik bën e politika, aq më të qetë do ishin studentët, jo neve, por ata. Kështu që është momenti të presim mbarimin e raundit të dytë. Kemi raundin e tretë që shkojmë deri tek Via Kuqe. Via Kuqe dhe deri tek i fundit që dëshiron të vinë aty. Në qoftë se do të ketë akoma hapësira të pashfrytzuara ose mund të ketë kërkesa për rritje kapacitetesh, por të verifikuara për logjistikën, sipërfaqja për studentë, hapësirat e tjera, unë mendoj që të rinë shqiptarë meritojnë fleksibilitet maksimal që në raundin e fundit, duke plotësuar këto dy kushte, të zgjedhin ku ata dëshirojnë të vinë. Në qartë. Mirë, faleminderit zoti Malaj që ishit në studion tonë të lajmeve dhe punë të mbarë. Besoj do t'ju rikemi sërish. Faleminderit për faktin se ju theksuat që studentët kanë shumë pyetje, nëse do t'jete do bishme, së bashku me 2 ose 3 ekspert të Universitet Luarasi, që janë ekspert të mi në situaj në detajet e pranimit, ne jemi gati të shërbim gjithë studentët, jo vetëm të Luarasi, duke bërë një biset të hapur. Interesante do t'ishte, faleminderit. Faleminderit zoti Malaj, ne shkojmë në një hapësirë publicitare.